Tek Sarasimi nuk kam shumë me lujt role të tjera komike, aktorë të tjerë i kam pjetuar roleve komike dhe atyne serioze. Një ndërta është edhe Irena Cahani, shkoj me storjen. Irena Cahani është njëra ndër aktoret e cila ka luajtur në shumë seriale komike. Njëra për i të cilave e identifikoj atë ishte roli i Ganës në serialin Kafeneja Jonë. Rol ky i cili po e identifikon edhe në ditët e sotme. Në një intervjis për emisionin Review, për post humorit ajo ka treguar se kur ka filluar me rolet komike. Në seriale ka qenë në kafenin tonë, kom lujtë tezën Gane. Më thonë që ka qenë roli jam i parë komik në televizion. Zdi, që ka me hongër, aja tja ka hongër një senë, jo. I fundit është tash hala në qako shpia që i pët hala në RTK Argjenda. Jo, që ka qenë fokusi jem është aty ku ka punë, po mendoj, po ndoshta është pak ma e përhapën, se është televizion edhe njerës e këqyrin ma shumë. Së muj me nda që ashtu me thonë është periudhe e artë e televizion ose komedis me një kohë e caktume. Se cila periudhe ka pas kohën e vetë të artë, thojmë, të komedis. Edhe para luftës ka qenë komedia, më varsisht prej situatës, më varsisht prej gjendjes në cilën njemi kemi qenë në atë kohë, është bo qaj humor që në ka interesu. Ta është bo të humor tjetër, për mëndoj, më varsisht qysh po ndryshojnë rëthanat, po ndryshojnë edhe humori, edhe gjithmonë është i artë dhe gjithmonë është i mirë se artë, nëse njerës në kemi nevoj për humor, kemi nevoj me kesh. Para luftës ka pas periudat të ndryshme jo në konë, ndoj ka pas, kur i kanë pas kushtet e mira, kur kanë mujt me gjiru me kamera televizive ose filmike, edhe mandej ka qenë një periud kur ato krejt ato humore që jënë bo, jënë gjiru veç në kaseta, edhe qashtu është konsumu që ai humor prej kasetave, dhe me thonë s'ke pas ku tjetër me i pa, se s'kam punu as në televizion edhe mandej ka është zhvillu në dryshe mas luftës, tash i kemi televizionet mujme me qiru normal, si njerës i kemi studiët, që dhe me thonë kushtet jonë shumat mira, se sa që kanë qenë për para. Ndodhë dhe halon ndodhë, edhe është diçka që njerës të identifikon qaqë shumë me personajet që i shojnë në televizione, sidomes në serialet komike, sa që ju duket që i kanë qaqë të ofërë, sa dhe muhabetin e kanë ashtë, dhe, që ka vëpën, që vëpën, që shje, atin, jonë është krejt një mardhanje tjetër të qasën në ndryshe. Sen që është e mirë, se të kryojnë një afërsi, është që je e dashtun për publikun, edhe është një gjësi e mirë.